të dashur familje, sot erdhëm këtu me një seri prap që mua më pëlqen, që është prap librat, dhe kjo seri që është Thesari i Parë. Unë, dhe kjo seri ka dy përralla. Një është për vajza dhe një për djem. E para është Thesari i Parë me rëfinja më të bukura, përralla të mrekullueshme. Kurse tjetra është Thesari i Parë me rëfinja fantastike, aventura të mrekullueshme. Dhe këto përralla kanë katër përmbajtje të bukura që japin dhe gjumin tuaj sa më të bukur dhe të shikoni ëndër sa më të mira me imagjinata të ndryshme. Dhe futeni poshtë të libër me imagjinata tuaja e të shikojmë. Okej, përmbajtjet për këto për serinë dy tjana. Megaçuni është në faqe 4, Maçoku Frika Cak në faqe 26, Pirati Peti dhe Papagalli ti faqe 50, Lepush i Madh i Keq faqe 74. Shikojni figurat, sa të bukura janë, mua më bëjnë si kur janë brënda. E të shikojnë serin tjetër që është për vajza. Sa e bukur është, ma, kjo është seria ime e para përqyre për vajza, kjo është libri ime të bukurë. Okej, dhe kemë, dhe përmbajtjet janë e krisura Daisy, vit zanat e vogla, unë dhe ti për gjithmonë edhe zanat të duan syze. Pra edhe këto janë përralla tona për sot. Në shkrani komente nëse doni, dhe mirë të pafshim, dhe më shihemi një ditë tjetër. Pafshim miq!